Ku është kafja? Shkojmë bashkë. Po pse, qa jam unë i vëbek, se gjej do të vetë? Jo, gjeni do të vishat njështë. Shht! Ku është ma tregoqë? Po pse dua turke u mu? Sirë. Sharabe, më kështu. Shmi do e kafë. Po të përfer? Po si së të se dua turke të thashë, qa të themë? Seksuotisht? Ai, gajtë! Mutit! Do ta mbyllësh Instagram. Qa ishte kjo pyetje? Jo, ishte urdhër. Jo! Po! Jo! Po! Jo! Po! Po jo, po jo, po jo, po mbyllë e ullumat, mbyllë e tani se a jeni të fejuar, gjina. Bravo! Oja! Sprit! Por sprit, por se të furim, por sprit! Sprit se të e marru, njëka, njëka se të marru, ne. Qaka? Po nuk bëhet a je, jo, nuk bëhet a je. Njëka, jep! Kari ke për makinës, mërë! Tu kike ty ore! Njëka, për makinë, pare. Thank you.